e emailit, por edhe herën e dytë në banesë është refuzuar marrja e zarfit më datën 12.11. Është një gënjeshtër absolute. Është një gënjeshtër. Ato roje janë njerëz të përgjegjshëm, të cilat këta janë të paftyrë. Janë njerëz të përgjegjshëm, të cilët më kanë dorëzuar mua çdo lloj dokumenti që ka ardhur aty. Dhe, prit, dhe, kur organet gjyqësore kanë patur, e kanë konsideruar të domosdoshme, i kanë dërguar me motoçikletë, me punonjës të policë, gjykatë apo e tjerë e tjerë, dhe s'ka ndodhur kurrë kjo që thonë ata. Ata janë, dhe u thuaj, shiko, mbyllja atë, bëni bllok atij numrit të tyre, sepse e kanë një agjenci mashtrimi. Janë agjenci e turpshme mashtrimi. Pra, ju lutem shumë.